Jemi me zonjën Eni në rubrikën S'jemi në gjyq, përshëndetje. Mirë se erdhe Ardit. Mirë se të gjeta. Kënaqësi, kënaqësi. Dhe sot kemi vlla e motër, po? Vlla e motër, po. Mm, I pari është zoti Mynyr, ai e ka thirrur motrën dhe le ta ndjekim se çfarë është shprehur. Më kanë vjedhur pronën, maskarenjtë dhe ata që kanë prurë këtu sot. Sot do ta njohin Mynyr Çobaj. O ata, o unë. O ata, o unë. Ai thotë o unë o ata, vjen unë. Mynyr. Mirë se vjen. Përshëndetje, zonja Eni. Përshëndetje, zoti Ardit. Përshëndetje, publiku. Më kanë vjedhur pronën. Atëherë, motra është zonja Saqine. O sot o kurrë. Të shohim çfarë ka thënë motra. Ai që më ka thirrur këtu të hapi derën e shtëpisë, sepse unë jam bija e asaj shtëpie. Dua të takoj nënën time. Nëna sot për nesër është. Nëna sot për nesër është. Motra jote ankohet që nuk po mund të takojë nënën. Sidoqoftë, e ftojmë. Është e hershëm pak si debat. Po pra po. Zonja Saqine. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vjen. Erdha ti moj. Po do vijë ajo, a e ke thirrur tani? O mirë. Për po çfarë më ke thirrur këtu? Po e ke Barjam po Brega. Po e thërrisje ti Barjam Bregasin, pse më thërret mua? Barjam Bregasi është vëllai yt. Jo, zotri, me atë e zgjidhe çështjen, me atë e ke problemin, s'e ke me mua. Ti i ke dhënë firmën Barjam Bregasit. Moj zonja Eni, unë kam firmosur për pronën e babait. Ça prone më kërkon ky jo, mua? Jo, tani prit njëherë, se për çfarë prone ke firmosur ti do ta diskutojmë ne, po më parë ne përshëndesim. Prona, pra shqiptarët që po na ndjekin. Më fal, zonja Saqine, një sekondë urdhëroni zonja Eni. Pra, para se të fillojmë Mynyr, të përshëndesim një herë këta që kemi në studio. Përshëndesim të gjithë ju këtu në studio. Përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente. Për herë të dytë, shumë shpejt, vijnë sërisht protagonistët nga një vend shumë i dashur për mua, nga Cakrani. Përshëndesim të gjithë qytetarët e Cakranit. Mynyrin e kemi nga Cakrani dhe zonja vajzë është në Cakran. Më pas është martuar në Vlorë. Por një përshëndetje të veçantë i çojmë të gjithë shqiptarëve, Ardit, në Francë. Në Francë. Në Francë. Përshëndesim të gjithë shqiptarët atje me gjithë dashurinë, përkushtimin, kujdesin që ato tregojnë seancë pas seance, me komentet, opinionet e tyre, faleminderit shumë nga zëmra. Jemi gjithmonë bashkë. Faleminderit. Zoti Mynyr e ke marrë me zjarr, E kuptoj që sot ke vendosur të kuptojnë se kush është Mynyr Çoban. Sot e ke lënë ti me Saqinen, me Sarën, se zonja thirret dhe Sara. Shkurtimisht, kështu që neve kemi zgjedhur të dyja për ta thirrur Sara. Thirri po. zonja mashtruse, mos i thoj Mashtruse, i thua motrës. Ore mashtruse, nuk jam unë mor zotri mashtruse. Arsyeja? Po. Ka shitur pronën. Ka firmosur, ka firmosur Ore, të ka marrë ti pronën, ore, zotri ti s'ke pronë për vete. Ti s'ke pronë për vete. Ça prone të ka marrë unë ty? Bregasit. More, ça prone të ka marrë ty, ore, prona është e Xhevit Çobës e babait tonë. Po çfarë keni, vlla e keni këtë Bajramin? Ky Bajrami është vlla juaj ky? Bajrami Se i thua vllait, pra. është zaptusi i tokës po? dhe manipulusi po? që ka falsifikuar edhe ka marrë edhe mashtruesit me vete. Moj zonja Eni, nuk jemi mashtrus. Se me këtë nuk flitet Më ka zonja Eni. marrë, Po o s'flitet, zonja po Eni. Në vitin 2010 zonja Eni, të lutem zonja Eni, a ka mundësi të flas? Më ke marrë tokën. Si ta mora Firmose. tokën? Me forcë ta mora. Kush është? Me forcë. Po Ku tokën e ishe kujt ti të deri ka dje marrë? për Ku e tokën? firmose ti atë? E firmosa pronën e babait ore, Xhevit Ore, Çobës. po ku e ke firmosur tani? Te kush e ke firmosur? Te kush e firmose? Në një kafene e firmosëm. Në kafene, babai, motra, Po, nëna. Ti s'doje të firmosje sepse doje tokë. E doje tokë, ta ka lënë tokë, e zaptoje tokën, mos lije Barjamin ta zaptonte zotri. Bëre pronar Barjamin. Po jo, nuk i flitet vllait. Mos e lejoje ti ta bëje. Mos e lejoje, po shkoje merre çopin që të la babai. Tani të lutem. Më vjen keq tash. Moj zonja. Na ligji, ulu atje. Moj zonja Eni. Po jo, ulu që të... Moj zonja Eni, të lutem, ta shpjegoj unë zonja Eni. Po, po. Zonja Eni, të zonja Eni. Urdhëro, po. Sara. Në vitin 2010, po, në Cakran... 16 vjet përpara, po. Në Cakran. Në zonën. 16 vjet me këtë vllain kështu Po, je ti? po. Në këtë situatë je? Po, vetëm për Po toka, si e zonja lejoni? Eni, Po të si e lutem. lejoni këtë? Si e lejoni këtë gjë? Në vitin 2010 kjo, ka kaluar firmosi. autostrada. Po firmosi, pra. Levan Po, Tepelenë firmosi. zonja Eni. Ku firmosi? Dhe aty Ku ka e ka zënë kopjon? tokën e Ku e ka babait tonë kopjon, zonja Ku e Eni. ke kopjon ti të firmës jote? Unë të shpjegojmë të marrin vesh të gjithë çfarë ndodh. Ore ja ku i ke kopjen ti? Vetëm për te. Të është bërë pronar Çfarë Bajram atje? O zoti Po Mynyr. unë unë, Po ulu ta sqarojmë përse kemi ardhur këtu ore. Përse më ke thirrur mua ta sqarojmë? firmën që ke hedhur atje. E kam hedhur në pronën e babait. Mashtron, Po jo, po e ke Tokat gabim. janë pa ndarë, Po e ke zonja gabim Eni. këtë tash. E ke E gabim kemi këtë emër të tash. gjithë atje zonja Ta Eni. dëgjojmë. Tani, zoti Bajram Unë nuk që thoni mashtroj, juve, zonja Eni. të lutem që ta kuptoni, ky Bajram Beqir Bregasi, Po. të lutem, pra Bajram Beqir Bregasi, zotri, është pronar. Çfarë Ja, pronari është ai? ta shikoj kamera këtu, Çfarë është është? pronar. Këtë Bajrami që thua ti mashtruse, zaptuse, është të gjitha, jo, jo, të lutem. Po, fotokopi Çfarë është është. kjo? Po, fotokopi është jo nga dalë. Po, kjo është paçavure, moj zonjë. Si paçavure, po e ka bërë shteti ato, ore, Kjo zoti. takon Po këtë. miro, grise ti, dakord, grise se kam tjera këtu, grise. Jeni mësuar tani që Ky grisa ka ka falsifikuar letrat. Po si më falsifikua, ajo është e shtetit, o Ku është zotri. shteti këtu? Vetëm një person është këtu. Po një person më ke Ku janë drejtorin, personat s'ka e që tjerë? po, e grise. Ku janë këtë. juristët? O Rezer, Rezar Azizi, Rezar Azizi, drejtor Çfarë është? i hipotekës së Fierit, Rezar ka Azizi- firmosur, a është i Fierit kjo? Rezar- Rezar Ore Azizi e ka zotri, bërë se e pronar, grise, e ka bërë- data një tani do E ka më lësh bërë ajo mua. pronar. Mirë, mirë, do më lësh mua tani të flas. 21 i gjashti ke bërë veprimin më të shëmtuar publikisht që ke grisur hipotekën. Hipoteka është fotokopje, nuk është Ajo është origjinale. paçavure, moj Jo, jo, zonja Eni. paçavure pa paçavure, shkon prokurori, shkon gjykat, bëj paçavuret, po jo të grisësh letrat e shtetit. Ky ka 15 Tani, të vjet, moj lutem, zonja Eni, dhe tani në kujtohet për 21 pronën. Zonjë, në Po e di di se sa 21 kam marrë unë gjashti, këtë- këtë- ore do më lësh të flas Por nuk e tani. di unë çfarë bën O, ti, mor, Mynyr, zotri. Unë jetoj në Mynyr, Vlorë, po nuk futu e atje Unë tani. jam të pëlcas, moj. Po këtu e Të gjetë shkalloj të fare. ti. Ulu atje tani, ulu, Unë lutem. dua pronën time. Të ma japi kjo, të ma japi Është ai. pronë e babait, ai është e jotja. mashtrusi, Po? Është e babait. Kush e Kam- ka firmosur tjetër? Kush e ka Edhe firmosur? motra Floreta Po, dhe Çobaj. tjetër kush? Nëna me baba. A bra, nëna me baban. I S'ke ka- asnjë këtu, ke Ky vetëm këtë. zonja Eni nuk I ka ka firmosur sepse Po ku i donte ke tokë, ata? la tokë Babai babai, ta vdiq. merrte. Babai ka Babai vdekur. vdiq. Ta Babai merrte vdiq. zonja Eni tokën, Ke Nëna nëna. është e sëmur. Ta dëgjojmë një çik. Ka ngelur toka atje, ta marri ta rrethonte tokën. Ne Ore, firmosëm po sepse mendja babai Nuk e tha zdar. Moj zonjë, po mendja Nuk e ti të zdar toka. dërme. Tani që ka kaluar puna dhe ke firmosur. Lëre ti tani e rrethoj se rrethoj. Po firmosa Po t'ja pronën e u babait shpjegoj të një çik kthimit, unë tani. zonja Oj, zonja Të Eni. Ti lutem. nuk e marr Jo, po pronën më ti lër mua, të flas zonja tani. Eni. Ore, ulu tani se Nuk ulem. Nuk Or- ulem. Mirë, rri në Zonja këmbë. Eni. Rri në këmbë të flas E- tani. e Po di- më lër më të shpjegoj, po E them. di si bëhet. E e di e di si bëhet ky. Hë, si bëhet? Ai që ka zaptuar, Po. ka falsifikuar dokumentat. Ka mashtruar noterin. Bashkë me këta. Ka ndërguar noterin në shtëpi. Mirë, më do rish i qetë tani. Jo. Të lez- Po të lexoj letrat, më të lexoj Po të letrat. tregoj unë këto. Po ja më të lexoj letrat njëherë, psi e bërë pronar ti që të marrin vesh shqiptarët që çfarë po ndodh në 2026-ën. E kupton se është shumë e Oj, rëndë zonja kjo. Eni. Ore, është shumë e rëndë. Të lutem ulu, se duhet të flas, të më kuptoj dhe kjo zonja Nuk më Sara. mban vendi. Tani.